gjatë gjithë intervjisës pyetjet i bëj ju, lejoni që të bëj edhe unë një pyetje. Patjetër. A keni ndërmend ndoshta ndonjë ditë që ta mbani në ditë agjërim të muajit Ramazanit? Dhe të bëni pjesë e kësaj atmosfere që tu është begat që e ka rrethuar. Edhe unë do t'ju përgjigjem shumë sinqerisht, për pavarësisht se unë i përkas fesë krishterë, fesë ortodokse, do t'a kisha me shumë kënaqësi që njërën prej këtyre ditëve të fundit unë ta argjëroja dhe patjetër që po e bëj këtu premtimin publik, edhe për gjithë kolegët që janë prapa kuintave, të cilët janë duke na ndjekur, ndërkohë gjithë redaksia e televizionit FaxNews janë besimtarë musliman, por ka edhe nga ata të cilët nuk janë besimtarë musliman, por agjërojnë këtë muaj, kështu që unë patjetër do të bëhem njëri prej atyre. Atëherë do të isha kënaqësi që edhe iftarin ta konsumojmë bashkë atë ditë, qoftë pranoni edhe ftesën time. Patjetër me kënaqësinë më të madhe. Faleminderit. Faleminderit shumë.